Back, happy Saturday. Today it's Vlogmas day 2. Okay, we started my Vlogmas day 2, and today my father's birthday. We're celebrating. Edhe nuk e di a do të shko, a do të shkojmë dikon apo do të bëjmë diçka apo çfarë do të bëjmë, nuk e di si do ta festojmë, por pa humbur kohë pa fillojmë na Vlogmas day 2 and të shohim se sa çfarë do të jetë edhe kjo video. Akoma nuk kam arregulluar asgjë këtu te dhoma, qysh jam zgjuar në mëngjes, të gjitha e kam shtu, vetëm e kam hapën dritaren këtu, edhe për të mi tregu edhe një herë koha njashtë, sot është koha shumë ma e mirë, është shumë ma e ngrohtë, është ma kaltërt edhe me dielli kështët, që po duket mirë shumë, sot apelus që të për shkak se që të pastaj kur pe hapi këto, po, që ta është po du me regullu që ta, dhoma, që shtët edhe pastaj po i vendusim këto adventet, po i hapim edhe kështu. Akuma nuk ja kom dhëmë babajti me kom këtu këtë dhuratën edhe që është kështu në të kartët. Okej, edhe që do që të pehikim që shtë dhe pe regullojmë dhëmën. Okej, gjithë shka u sistemua tani këtu, shiko u regullua gjithçka. Kurse tani do ta marrim dhe ta vendosin. Second day of advent calendar. Edhe po e marrim edhe këto advent chocolate. Dikon e kom po dyshe. Ja kosht dyshe. Si vjetë si kokan. Nuk kom e mujtë minë zirë. Qa kjo? Slita e baba dimrit. Bë, shumë interesantë. Okej, day 2. Është ora 15:30 më dukët apo ma shumë. Dhe asgjë nuk kam inqezu për pos se kam regullu këto edhe shtët, jashtë është shumë erë duke fry, një erë shumë e fort, nga ti gjithë ditër, unë isha sot në tre dhe nuk mora asgjë, kështu që edhe kur erë atë shpia, zhuva herët, pak pëshova, jam duke pregati drekën, të këqyrim drekën duke u me drekën e ditë lindjes, ja dhash babajt këtë dhuratën, edhe tash jo mardhën, nështë ta, mi dhesë që të drita, edhe me dhesën që të advent kalendar, kështë që të shohem, edhe ndoshta, kur thyrin era, pak ju të regu se si po thyrin era. Asgjë, rejë, sot komendu që ndryshe do të bëhet, por nuk është bërë asgjë ndryshe. Së pari i pëdhizim këtë advent kalendar. Okej, edhe pse tomorrow e kemi first advent candle, apo first Sunday of advent, e kështu që, zhiko, edhe kjo restorani ka dhezë dritat kafi që këtu, edhe tani po i dhezim edhe qëtu dritat e kësoj. Ja ku bon edhe dritat u dhezën që të ndi, edhe këtu, edhe që atje, shiko se si është bërë, apëshe, është ka praron e djeli, përshka këse është akuma, është kështu të ftoft, kësi djeli, ka fundi, edhe mas dite, kështu të isha me thë. Andes, kolimi. Shiko. Shiko, Ciao, buoni bre! Yes.
ia coștele. Drica de tlindies. Po duhum ju tregu edhe dhurata që i ka marrë babai im për my father's gift për birthday që i ka marrë. Që kjo është prej meje, shiko është një parfum i bukur, fantastik, shumë i mirë që akum dhonune. Kjo është pi vllau të dy të cilën ja ka dhonë, shiko se sot pura këto parfum me këtë dezodoransh original edhe këtu po shkru një super e mirë, fantastike kështët, shumë got e cila e ka marrë. Si mag ashe, dhe fantastike e kam porositën dhe ju kam prudëm dhën me këto ka qenë kështët komplet edhe vloj voglja ka bli një bluz të shkurtur shiko, si sa e mirë sa fantastike shumë shumë i bukur me një parfim tjetër se ka këto shkojnë kështët edhe my father ka po celebration birthday kështët të si fantastike është dukur tani me festa. Shiko një tjetër advent kalendar të cilën ne ka hap djali vlot edhe po janë që të gjitha na i kemi pas këta vjet edhe shiko këto janë edhe këto janë me format të ndryshme si vjet qokoladat janë me format të ndryshme edhe kjo është një advent kalendar qokolad tjetër. Ja dhe ëmbëlsira të cilët i kemi marru për babajn tim, për dit lindje. Kështë që shiko se sa të bukura, sa të mira, one deshta vetëm me ju tregu. Shumë të shishme janë me shërbet. Ja ku janë orët e vona, tani të natës, edhe, po i shikoj që të Big Brother që po bojnë ty i majtë këto sere kështët, e kom bridin ndesën akuma dhe është vonë. Shikojsha edhe që do videot në telefonin tim, kështë që po shikoj edhe po e shioj tani në December, atër do t'u lasht nga këtë edhe bridin tim po e shioj edhe po e shioj atmosferën. Atë shumë edhe dritën të këqyën si po duket. Ma, fantastik e bukur. Shika, kështët? Edhe mpredin të mpro. Kjo ishte e tëra, e që kemi mi kalcu sot, edhe pse nuk kom pas shumë gjona për mjë tregu, jo mundu me tregu diqka kështët so kom mujtë, por që nuk isha asgjë. I kom veshën i me edhe pijamat e mija këtu, i kom me reindeer, po edhe me snow, këtu tani për festat e fund vitit, dhe see you tomorrow Sunday, me first Sunday of Advent, edhe të shohim se si do t'ja, do t'e bëjmë, si do të jetë. Edhe kështët. Teshë. Kjo pra është edhe sot, që kemi pregjaditur edhe për gjithë ditën me Vlogmas Day 2. Gjithi që përqeni video i mija, bëni like dhe bëni subscribe për në patë gjitha videot e mija në kanalën tim në Alexander Ermansen. Kjo ishte një ditë feste, një ditë ditëlindje, dhe të shohim tomorrow, Sunday, first Sunday of Advent, edhe të shohim se qka do të bëjmë, edhe atë do të bëjmë të një, se sot shumë pak pota që me bo. Që bye bye and see you tomorrow.